Partia Demokratike e Kosovës, që nga sot ka kryetarin e ri. Memli Krasniqi do të uthejqë PDK-n pas ju votua nga shumica absolute e delegatëve të konventës së 10 të partis. Në programin e ti që shpalosi gjatë konventës, Krasniqi tha se PDK-ja duhet të ngritet e të fuqizohet edhe më shumë, e kjo bëhet vetëm me bashkëpunim të brendshëm. Se si shkoi konventa e PDK-s ku zgjodh kryetar Memli Krasniqi, e kuptojmë nga kronika në vazhdim. Enver Hoxha e Memli Krasniqi Bashk erdhën të fundit në konventën e 10 të Partisë Demokratike të Kosovës. I pari si kryetar në detyr e Krasniqi si kandidati vetëm për ta marrë udhëheqjen e PDK-s. Pas përshëndetjeve me zyrtar të lartë të partisë, delegatëve ju drejtua deputeti Uran Ismaili. A ju shpre se kjo konvent duhet ta fuqizoj për PDK-n, duke kujtuar edhe një deklarat të ish kryetarit të partiz Kadri Veseli. Kur ndalet PDK-ja, ndalet Kosova, ruajni njëri tjetrin dhe mos ndalni. Kjo është porosia që na e ka dhonë gjithmonë Kadri Veseli. Për Kadri Veseli në ashim faqin, foli edhe ai që deri tash e ushtroi detyren e kryetarit Enver Hoxhaj, duke thënë se krerët e UÇK-s do të kthehen faqebardh. Hoxhaj tregoi pse vendosi të mos i hyjë garës për të parin e partisë. Jemi mbledhur në këtë konvent me qëllime të matshme, konkrete dhe të arritshme, sepse Partia Demokratike e Kosovës ka nevojë të reflektoj, të reformohet dhe të modernizohet më tutje. Ne kemi qenë çdoherë në reforma edhe kur kemi qeverisur. Çdoherë kemi ditë që ta gjejmë rrugën për para. Pas fjalimeve fillestare, pjesa tjetër e konventës u mbajt prapa dyerve të mbyllura. E aty u vendos që votimi për kryetarin e partisë të bëhet në mënyrë të hapur. Nga 476 delegat prezent, 468 prej tyre votuan që Memli Krasniqi ta marrë drejtimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Fjalë pak, por i emocionuar u shpreh Krasniqi pas zgjedhjes në këtë pozitë. Gjatë rrugës për rikthimin e Partisë Demokratike të Kosovës, aty ku ka vendin në udhëheqjen e shtetit, padyshim që do të kemi shumë sfida. Padyshim që do të kemi shumë pengesa dhe jam absolutisht i sigur që nuk do të jetë fare e lehtë. Por unë njoh shpirtin e partisë tonë përbashkët. E njoh vullnetin që buron nga secili prej jush këtu e nga ata 10 mijëra anëtarë të partisë tonë. Dhe duke u bazuar në këtë energji të pashtershme, unë jam i sigur që bashkë do t'ja dalim. Para prakisht, lideri i ri i PDK-s kishte shpalosur pjesë të programit si kryetar. Ne sot jemi në opozitë. Përveç atyre që i thash, kanë qenë edhe gabimet tona që i kanë kontribuar kësaj situate. Ndoshta s'kemi mundur ta lexojmë drejt sakt kërkesën e disponimit në votuesve, prandaj edhe në dy palë zgjedhjet e fundit nuk e kemi marrë mjaftueshëm shtetin e tyre. Reflektimi është i domosdoshëm, sepse nuk mund të vazhdojmë edhe më tutje krejt njëjtë. Në këtë pikun e di dhe besoj që pajtohemi të gjithë. Kështu si jemi sot, nuk mjafton për të rikthyer aty ku dua, por ne qëllimin e kemi për të rikthyer në ballë të qeverisjes dhe udhëheqjes së shtetit tonë. Tashmë Memli Krasniqi si kryetar do t'ia propozoj këshillit drejtues emrat e antarëve të kryesisë së re të PDK-s, gjë që pritet të ndodhë shumë shpejt.